spanjola në Albani, Indrit Mikën, Siciliana Mazin dhe juve i bashkon Grand Hotel Europa në atmosferën e mrekullueshme të festave. Gjishme që kemi bërë së bashku ndër vite, por në natën e madhe 31 dhjetor, ora 21, në restorantin e Grand Hotel Europas dhe 24 në Red Bar, do të ndizet atmosfera si asnjë herë tjetër. Ndriti e nga Shkodra, Shkodran, 24. Shkodran, e unë kam ardhur më shpesh se ty në Shkodër për bërë vitin e ri, me gjithë se nuk jam Shkodrane. Jam djerë aq mirë, sa kam ardhur vitin e parë, erda prap, do vi prap, E prap. Se është vendi shumë i bukur, njerëzit që organizojnë shumë të mirë, njerëzit që vinë shumë të mirë, bëhet muzikë shumë e bukur si në Shkodër. Besoj, në fakt, unë këtë vit është viti parë, mas shumë vitesh unë e baj vini ri. Në qytetin të më adhë, jam vijen, jam ri, u kam njështë mi dhe besoj që të jetë një natë shumë e bukur. Gëzuar të gjithëve. Restoranti gati me menyn e tij speciale, muzika rrit majat më të larta të adrenalinës, humori ndez haren, atmosfera deh me shkëlqimin e saj. Bëu pjesë e shoqërisë sonë në momentin më kulmor të vitit, pikërisht atëherë kur akrepat përcjellin vitet. Prenotimet kanë filluar pranë recepcionit të Grand Hotel Europas. Numër kontakti 069 20 68 492. Festat i bëjmë ne të magjishme. Ju vetëm bëhuni pjesë e tyre. Grand Hotel Europa, 31 dhjetor, 2014.